Komisioni Europian në raportet e progresit për Kosovën ka kërkuar të bëhen reforma në administratën publike, pasi është thënë që administrata nuk përmbush standardet dhe është të mbi ngarkuar. Reforma në këtë sektor është edhe kosht për liberalizimin e vizave. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë ka thënë për Tribuna Channel se monitorimi zbatimit të rekomandimeve do të bëhet publik në raportin e misionit faktmbledhës që ka qëndruar në Kosovë nga 13 deri më 17 korrik për të shikuar a janë zbatuar rekomandimet sa i përket reformës në këtë sektor. Nga se tash për tash nuk ka vlerësime për këtë çështje. Por edhe pse draft raporti i këtij misioni do duhet të dorëzohej institucioneve në muajin shtator, ai nuk është dorëzuar ende. Tribuna Channel ka provuar të marrë një qëndrim nga zëvendës ministri integrimeve Ramadan Ilazi, por ai nuk është përgjigjur interesimit të televizionit. E zëvendës ministri i administratës publike Hajreddin Hyseni ka garantuar se është realizuar rreth 75% e rekomandimeve të kërkuara nga Komisioni Evropian. Hyseni pranon se ky është një proces i kushtueshëm, por ai nuk ka dhënë shumën e planifikuar, nga se si pas ti, është Ministria e Financave ajo që mirët me planifikimin e bugjetit. Realisht, kjo reformë kushton, por me mbështetjen e Komisionit Evropian, qeveris, besoj se ne do t'ja arrim të realizojmë këto. Ne jemi duke bërë hopa të rëndësishëm në reformën e zbatimit publik. Edhe Zenon Pajaziti, kryetari Komisionit për Administratë Publike, pranon se mungesa e bugjetit po pengon reformën në administratë. Se ne nuk kemi para me zhvillu këtë sektor, nuk e kemi zhvillu administratën publike. Prandaj edhe mungesa e fondeve është një prej faktoreve kyç, për mendimin tim, përsa i përket reformën. Ai ka thënë se tash deputetët duhet të kryen obligimin e tyre. Si pas ti, puna kryesore është zbatimi ligjeve dhe politikave të qeverisë. Ajo që përcakton në masën më të madhe e reformën, si që po quhet tash në administratë publike, i takon vetëm qeverisë, administratës publike, i takon ministrive përkatëse dhe atyre që duhet të zbatojnë ligjet në tërsi. Reforma në administratën publike kishte filluar në vitin 2007 dhe kjo është cikli i 4 i reformave, por planifikohet që reforma në këtë sektor të vazhdojë edhe më tutje për shkak të zhvillimeve teknologjike që po ndodhin.